Për politikanët, për zyrtarët e tjerë, keni strukturën e posaçme antikorrupsion SPAK dhe Byron Kombëtar të Hetimit BKH, të cilat kanë përgjegjësinë të merren me krimin organizuar si dhe korrupsionin e nivelit të lartë. Kështu që personat për të cilët flet, personat me kostum, janë përgjegjësi e SPAK-ut dhe BKH-s. Pasi SPAK të jetë në punë. Besoj se SPAK dhe BKH do të ngrihen këtë verë. Duhet të kalojnë vettingun mjaftueshëm persona për të pasur mundësi zgjedhje të personave që të jenë të pastër, që të mund të bëhen drejtor i SPAK-ut dhe drejtori i BKH-s. Cila është asistenca që japin Shtetet Bashkuara të Amerikës?